shosh. Ja. Oh, meine Liebe. Nein, zurück. Ju e dini se ne shqiptarët do të shkojmë në Mars. Ja. Ne kemi kërkuar një pilot. Ja. Ju keni konkuruar në tender. Ja. Ju sigurisht keni pilotuar, po? Ja. Dhe e dini pse keni ardhur këtu? Ja. Mirë, sa kërkoni ju? Ein Millionen? 1 milion. Shumë mirë. Mund të pritni pak jashtë dhe do t'ju tregojmë. Good. Bye! Bye. NASA, Amerika! Oh, yes. Hello. Hello? Sit. Thank you. Your CV, please. I speak shqip, yeah? Shumë mirë, CV-n tuaj? I, Amerika, e George, shkun hon, Mirë, sa kërkoni ju? 2 milion. 2 milion. Shumë mirë, mund të pritni jashtë pak? Ah, thank you, thank you. Ah, what is this? Ah, çaj i rusit. No, Rusi, Apache, India. Doni një? Thank you, thank you, thank you. My chai, whiskey. Ah, okay. Bye! Bye, bye. Kush mund të jetë kjo firmë shqiptare NASA Kos? Firma NASA Kos! E, pa, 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 pa. Qysh je, zonja shkencëtare? E, Jeni mirë? Mirë. E, Kosovë e birë. Na nrrini ymri, femna shqiptare shkencëtare, e na me shku në Mars. Ha, pa, pa. Ju keni konkuruar për pilot. Pa, pa. Na tregoni CV-n tuaj? CV-ja jeme është plot e për plot me talent. Për shembull, mas pari, une në lotimët ka du po. Kur i kom pas 3 vjet me traktor, i u dom pelën e Hajdarit cëft, unë e pipen kom. Nuk kemi të bëjmë këtu me traktor, këtu kemi të bëjmë me anije kozmike. E, po qëre, a e traktori o si shkës për të vazhduar për anije kozmike. Po nejse, që për me të kalzu për fluturim, që tjetëri rast. A di qa o Dudi? Po. Dudi, Duda, Dudi i but, Duda, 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 Duda. Bile ata që s'kan dhëmë ku, ku, e He, e marrë çadër, hypi ma e Dudit edhe fiu, ajri, ajrimi dhe dezintegrimi i ajrit, shtypja une, fi, tëp, në kom. He, he. Edhe e treta, a e di që kom fluturu pe kati dytë? Qysh? Ah, një me ato s'kum pas qare se pozita ku e shtirë, po nuk kum pas qare. Mirë po ka të bëjmë me fluturim. E, pe kati dytë kum fluturu se s'kum pas qare se më ka njek baba me sakicë. Do më thonë, ja, vete, hi, tam. Nëse pak e kum pas lendu piskurcin, po Qka e ke marrë këtë flamur me vete? Na që 200 vjet jemi shtet, është dash me marrë këtë flamur, jo këto. A, këto qysh, këto, që, ku të shkojnë tap me ngull. Bu pa kinesë shkojnë në Saturna, në Venera, ku të shkojnë, na këto e ngullëm, nërk. Mirë, sa kërkoni ju? E, valla, unë jem pak i shtrejt, amo i sakt. 3 milion. Si është e mundur ju 3 milion? Gjermani ka kërkuar 1 milion, Amerikani 2 milion, e ju po i kërkoni 3 milion. Ho, shuj se më duket, s'pas ka nevoj ky, ev, ev. Zonja shkencëtare, qyre tash, 1 milion ta dho ty, 1 milion ja dho vetit, 1 milion Gjermonit, e Gjermonit ta mërthejnë atje, edhe pas puna. Hupaj, kur s'kthehet mo që edhe më bo vakina e sen këtu. Po më pëlqen ideja, urime, keni fituar tenderin. Faleminderit shumë, vallahi e kum dit. Këtë kënaqim na. Hajde e vallaj here. Nalu se pe marton se po vakina i tender na ku në tjetër vend ajo.